Pendis se realisht nuk e imagjinoj dot se çfarë kanë përjetuar prindrit në ato 7 ditë që fëmia ka qenë në koma. Of, sa thua koma, koma është një gjendje e shpirtit midis kësaj bote dhe botës tjetër. Fjalët tona sa do të zgjedhur atë herë asnjëherë nuk mund të hyjnë thellë në shpirtin e një prindi që e shikon evladin e vet, shpresën e jetës vet në atë mënyrë. Gjendja e komës është një gjendje për shembull jo për fëmijët, se ato nuk mund të reagojnë dot, por ka njerëz në moshë për shembull që mund të reagojnë dhe të tregojnë. Ka raste që kur janë gjendje kome shohin për shembull kopshte me lule sikur i përkasin i botë tjetër apo një tunel të errët me dritë shumë në fund. Apo ka pas, se ne kemi raste edhe që na shkruajnë për dhe nga leximet që e shohin dhe veten e tyre kur mjekët kujdesen për to, sikur shpirti qëndron pezull dhe e shohin veten e tyre duke u përkushtuar mjekët për ta rikthyer në jetë edhe për ta rikthyer nga gjendja e komës. Një gjë i them gjithë vëllezërve që na ndjekin në Shqipëri, në Kosovë, shqiptarët e Maqedonisë, kudo në trojet shqiptare, kudo nëpër botë që po na shikojnë, ne nuk bëjmë mision. Ne jemi duke bërë mision. Në emisione ka shumë dhe të gjithë e din vetë për vlerën e tyre të emisioneve, kurse ky emision është mision i cili shpëton jetë. Prandaj ne jemi bashkë. Jemi bashkë një me gjithse në përvëndet të botës mund të jemi të ndryshme. Ne jemi sonte, jo vetëm për të bërë emision, Marina, ne jemi për të shpëtuar jetë, ne jemi për të shpëtuar jetën e arnisit. Prandaj e keni GoFundMe-n, kushdo të bëhet pjesë, i keni numrat e llogarisë, qofë se donatoni në për banga, në lajmëroni mandë mesajëve dhe sot jemi të përkushtuar për të arritur shumë në $110,000 që duhet dhe babin dhe mamin arnisit paktën të japim shansin e gëzimit që ato të shpresojnë që nesë arnisin të kemë pranë vetës. Të shëllua. Abdyl Leta, si ka qenë ajo një javë që djali juaj ka qenë koma, se keni përjetuar? Valla, shumë e vështirë, me pa një fëmi që është të a shumë keqë. Shumë keqë e më kanë, s'ku mujtë që ka me bo, më ka dhimët. Dhe mje këtë ty të këshiloni që duhet i flisje, qëfar i thoja? Une, ku më kanë thonë doktor, herën e parë, kanë thonë vesh një zonin e nonës, dhe thirë ajde të qelësitë. Unë e vesh një herë e kom thirë Arnisi i ka qëllësit. Ma në gëzime ma të madhë e kom pas, që i ka qëllësit. Që e tërë gjënë, nuk du. Abdyl, si e ke përjetuar? Shumë keqë. Shumë keqë, se kom pritë këta. Realisht në kuptoj shumë mirë gjendjen tënde, përveç gjithave ti je i vetëm që mundohesh të mbash familjen dhe pa njerin. I vetëm një. Si po ja del? Qështu të punu ka pak, edhe më ka shkoj që 2 muaj dishka vetë në shpi, edhe shpi i pa tanë, s'ka kërkush. Babëm ka dekt, para 3 muajve dishka 4, kjo gruje në për spitali. Unë e vetë së ku me bo me qka drogë, shka më mund, një një mund e se. Dere që këtu ku më pas mundësi, ma s'ku mundësi. Po për Arnisin, qëfar thonë mjekët? Për të Arnisin, veç ja shtetit, këtu s'ka. A unë ja shtetit për mundë që ty s'ku me, jëmë shtetë prezidi, ma s'ku më ku më shku ma. S'ku mundësi. S'ku mundësi. Dhe realisht për rastin tuaj, unë e di që shumë njerëz në spital ju kanë këshilluar që duhet vini edhe të bëni thirrje tek Fondacioni Firdeus dhe tek emisioni për shqiptarët. Po. E di që janë lidhur shumë edhe me historinë tuaj shumë njerëz. Po. Situata është që Arnisi duhet të bëjë transplant veshke. Jashtë vesh për veshke, jashtë dhani duhet. Tu s'ka. Nëse jo, gjendja ti nuk është mirë. Vesh ka po ditë më ditë, veç ma keqë e ma keqë. Po cili duhet jetë ai i cili duhet jap veshkën? Unë jap. I keni bërë të gjithë ju. Unë. Pra ju e keni përputhshmërinë më të madhe me Arnisin. Me Arnisin, edhe unë, edhe gruaja, dyjet. Dyjet do të japim veshkën. Vesh djali më të shohë të vënjet që shukon. Do të kem djalin si përpara që shukon, jo më ka nesmut për veshkave.
Çka duhet, unë e jap fëmijës tim. Edhe ashtu vepron çdo prind, jep jetën për fëmijën. Unë e jap jetën. Spitali paraprakisht nga analizat edhe epikrizën e përpara do të shihet dhe më vonë, po anon pak që më kontabël mund të jetë e nanës. Tani o Zot, sikur që e ka thënë që fëmia me nanës ka të ndarë. Po. Edhe këtu në këtë rast anon pak, por analizat dhe epikriza e fundit që do të bëhet atje, ajo do të nxjerri definitive nevojën emergjente të transplantit, dhe pastaj kush nga prindrit do të dhurojë atë, se qofse shkon pastaj është grada më e rëndë që të shkoj për transplant në veshkës, kjo është i situatë tjetër, por një gjë Marina ma thojnë shumë njerës që takojme, që bisedojmë, për dhe që kanë kalu halë e vetë. Bravo ju qofë, thotë, që i bojnë mështetje njerëzve që janë situatat më të vështira. E unë do isha të ndaja i mendim, qofë se zdo ishte emisioni për shqiptarët. Si do ja bonit? Kotë, thjesht, qa do gjej njëriu, qa për njëriu në këto qastë? S'keshet mujtë kur gjë me bo. S'keshen pas për kraje kërkuna. Dhe në faktu do doja të nërhyja Elvis, dhe do doja dhe konfirmimin tuaj që përveç gjithë vështirësive të mdhaja që ju keni hasur edhe një oponens të madhe nga ta afrëmi tuaj që të mos e bëni të rastin publik. Është e vërtet? Kanë qenë kundra që ju të dilin publikisht për të bërë apel për ndim? Po, kom pas qef anëllimi, da. Po, s'kum mujtë, i kom dip Elvisin, i kom dip Shqiptar për Shqiptarve, ma që këtu kumet ma, s'kom kumë, s'kom ma nëllë ma. Po, është e vërtet që disa prej familjarëve tuaj kanë thënë nuk duhet që ta bëni publike. Po, dhe pikërisht për këtë gjë unë do doja që të bënim edhe një thirrje. Po, është nuk ka asnjë turp që të vish edhe të kërkosh ndihmë. Janë zotërinj të cilët punojnë, por nuk i dalin të ardhurat, të paktën nëse ju nuk i ndihmoni, mos i pengoni që të ndihmojnë të tjerët. Kështu që jo, kam përshtypjen që është normale që njeriu në fazën e parë të krijojë një situatë ndihme nga motafërmit. Pra, se unë e di situatën dhe në Kosovë për shembull është jashtëzakonisht lagja, fisi janë shumë humanist dhe afrohen. Po varet nga situata, për shembull ka raste që arrijen, ka raste që janë më të vështira, varet nga shuma. Për shembull sot po bisedoja me stafin ton Kosovës, i djalë në moshën 18 vjeç, është ngrit gjithë qyteti, në fund fare akoma kishim bletë vetëm 20.000 euro. Pra, nuk është e lehtë situata dhe normal e mirë kuptoj edhe njerëzit e afër që kanë thonë prit ta provojmë një herë këtu, se ndoshta fisi, ndoshta lagja, ndoshta dikush, ndoshta një bamirës, ndoshta i miliarder, se ka njerëz që mund ta mbyllin edhe me një rast ato që kanë shumë të ardhur. Pra, është brenda mendoj Marin që në fillim edhe të mundohesh se mund ta mbyllësh brenda një rrethi, por kur nuk është e mundshme, atëherë dera për shqiptarët, dera e Top Channel-it, dera e Fondacionit Firdeus është e hapur për të gjithë shqiptarët që kanë nevojë. Gjithmonë.